dhe për hir të Zotit tënd agjero. Dije o agjerues se çdo adhurim duhet plotësoj dy kushte që të pranohet tek Allahu i lartësuar. Kushti i parë, të jeti sinqert vetëm për Allahun e madhëruar dhe të mos përmbaj syfaqësi, kërkimin e famës apo shirk, si që tregohet në fjallën e Allahut lartësuar. Vërtet, ai që i përullit dërzohet Allahut dhe bën veprat mira, do të ketë shpërblimin të Zoti i ti. Për të tillët, nuk do të ketë frikë e as do të piklohen. Fjala e ti, ai që i përullit dërzohet Allahut, do me thënë, e bën punën e ti me sinqeritet vetëm për Allahun e lartësuar, largë nga shirku, bidati dhe nga çdo gjë që i cënon dhe mangëson veprën e mirë, apo që asgjëson atë. Kushti i dytë, të jetë sakt në përputhje me sunetin e të dërguarit Allahut, paqja qoftë mbi të, bazuar po në fjalën e ti dhe bën vepra të mira, do më thënë pasuesi të dërguarit Allahut, paqja qoftë mbi të. Ai nuk e adhuron Allahun vetëm se me atë që ka ligjëruar ky i dërguar, paqja qoftë mbi të, atë gjë që e ka ligjëruar i dërguar i Allahut, paqja qoftë mbi të, ajo është e refuzuar. Dije o agjërues, se muslimani për çdo vepër që punon, synon shpërblimin. E përderi sa ai synon të fitojë shpërblimin nga Allahu, atëre leti përmbush këto dy kushte gjatë kryerjes veprës, të jetë e sinqert vetëm për fytyrën e Allahut, larg syfaqësisë, famës dhe shirkut, dhe tjetë sakt në përputhje me sunetin e të dërguarit Allahut, paqja qoftë mbi të, pa bidate dhe shpikje. Kjo nuk arrihet ndryshe, por vetëm se duke mësuar i kadën besimin e sakt dhe sunetin profetik në mënyrë që njeriu në veprën e tij të jetë i sinqert për Allahun dhe pasues i të dërguarit, paqja qoftë mbi të. Në të kundërt, vepra e tij shndrohet në pluhur e hi. Siç thot Allahu i lartësuar, dhe ne do t'u qasemi veprave që kanë bërë ata dhe do t'i shndrojmë në pluhur e hi. I madhëruar i thot, sa për ata që nuk besojnë, veprat e tyre janë si mirazhi në shkretëtirën e cilit i ecshmi e kujton për ujë, por kur arrin tek ai vend, nuk gjen asgjë. Aty do të hasë në dënimin e Allahut, i cili ja paguan llogarinë e tij të plot, se Allahu është i shpejt në llogari. I dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, ka thënë, kur të ndodh dita e kiametit, një zë do të rras duke thënë, cili do që e ka vëpruar një vepër për dikë tjetër veç Allahut, le ta kërkoj shpërblimin e asaj vepre tek ai për të cilin e ka vepruar. Nisur nga kjo, besimtari e ka për detyr të agjeroj me besim dhe me shpres në shpërblimin e Allahut, e të mos agjeroj për sy të njerëzve për të lavdëruar nga ata, e as për t'i ndjekur verbërisht ata, apo për të pasur antarët e familjes vet apo banorët e vendit ku jeto. Për kundrazi, ajo që fare nxit për agjerim, duhet jetë besimi se Allahu ja ka bërë obligim agjerimin dhe shpresa në shpërblimin tek Zoti i vetë.